Jemi rikthyer në studio për të folur për zhvillimet politike të ditës. Jam në studio me zotin Ylli Manjani, ish ministri i drejtësisë. Përshëndetje, mirëserdhut. Kënaqësi, mirëse gjeta. Zoti Manjani, dua ta nis me propozimin e Lulzim Bashës dhe të opozitës shqiptare për veting ndaj politikanëve. Një voting, veting thot zoti Basha, i ngjashëm me ato që po bëhet për gjyqtarët dhe prokurorët. Ju personalisht jeni i qartë me këtë propozim? Un nuk jam kundër një vetingu në politik. Le ta fillojmë kështu. Dhe besoj që nuk ka njerëz që të kundër vetingut të politikës. Më shumë tepër që po flasim në një mjedis ku politika e ka qelb fare, ka politikanë që janë kanë te kaluar çdo lloj limiti. Më shumë nga majoranca apo nga në dush në rriti, po. Ka nga të dy pa. Marri nga dush për qenë ferë, po. Këto që janë, në duken më, janë më dukshëm, këto që janë sot, po. Marri nga dush, nuk është kjo tema, po flasim në parim. Gjithë diskutimi është si, dhe qëfar duhet bërë. Unë jam për krahë si pikpamja së shtetit. Do më thënë, ta thëmë pak më thjeshtë. Në një shoqëri me shtet, shteti është regulatori dhe shteti është ai që i vë pikat mbi i. Nuk mund të ketë shtet mbi shtetin. Aq më pak, aq më keq akoma, nëse konsiderojmë që pushteti politik vendoset mbi shtetin. Kjo ka ndodhur. Në këtë situatë po jetojmë sot. Domethënë, ne kemi një pushtet politik që ka ndorë çdo gjë. Shteti po vetohet, pra polici vetohet, gjykatësi vetohet, pra shkrihet gjykata se po vetohet, mbyllet policia se po vetohet, dhe trashet pushteti. Trashet pa fund, zirohet, ka ndorë çdo gjë. Lëviz, çdo gjë lëviz në qoftë se merr telefon ministrin. Okay. Ka një nivel lëvizshmërie që edhe ministri se ka ndorë do të marrë telefon kryeministrin ose të raportosh te platforma e propagandës, ose të presësh kur të vinë i takimi kryeministrit që thon kam këtë hallë kryeministrit të urdhëroj aty që ta pyet. Kjo nuk është shtet sigurisht, kjo është pushtet. Dhe unë mendoj që në vitin 2018 në vim, kjo është Shqipëria që deshën. Këtë Shqipëri e kemi pas në shokun e ver, i cili ku partia ishte përgjegjëse për çdo gjë, zgjidhte çdo gjë, kur komiteti ekzekutiv nuk funksiononte, shkoi te komiteti i partisë, ankohej dhe partia bërtisë zgjidhte problemin. Kjo është Shqipëria sotme, për fatin tonë të keq. Tani sa është propagandë dhe sa ka gjasat ndodhe realisht ajo që ju me drejt thoni që është e mirëpritur për çdo qytetar që të vetohet politikan. Po, pra, tani këtë po them, ajo që duhet të kemi parasysh, dhe unë mendoj dhe besoj se rreth kësaj teme duhet vinë vërdall të gjithë, çështja është si duhet bëhet vetim. Unë e mbështes fort idenë e një shteti të fortë, e një shteti funksional, jo, i cili ka një detyrë të kufizoj pushtetin. Domthonë çdo lloj reforme në shoqërinë demokratike, në përgjithësi, po në Shqipëri ne kemi nevojë ulëritse këtë, që na forcon shtetin dhe kufizon pushtetin, pra kur them pushtetin, kam parasysh qeverinë më së pari, parlamentin më së dyti, dhe partitë politike më së treti, të gjithë ta janë gjithmonë më shumë të kufizuara, merren me një punë tjetër, jo me punë të shtetit. Dhe kur them shteti, kam parasysh administrata publike, kam parasysh policia, kam parasysh gjykatat dhe prokuroria dhe drejtësia. Këto treja nuk do të kenë lidhje me politikën. Po arritim këtë standard, vetingu është i bërë. Në qoftë se nuk arrim këtë standard, çdo gjë tjetër është mohabet kot. Është mohabet, hajde ta shtyjm, bëjmë një kështu, po bëjmë veting për të la vetingun, ku ata që ta vetojnë nuk dihem se nga janë, se çfarë do bësi një sajsi me gjykatësit. Dhe mendoni që këto që po bëjnë me gjykatësit është veting, kjo është poshtërsi. Po pra, kjo ka vetë si, pikëtë që është vetë, sepse zoti Basha tha siç po bëhet për, jo, ajo që tha zoti Basha, jo kjo që thoni ju. Sepse ai u referua vetingut për gjykatësit dhe prokurorët, por edhe një herë, do të kuptoj. Unë mendoj që zoti Basha është në rolin e vet si opozitar, në krye të opozitës, për të dhënë propozime që qoftë për vota, po themi, është për në rolin e vet. Apo këtu ndryshon puna? Jo, po prit, mirë, ti marrim gjërat se çan, nuk jam për të kritikuar opozitën, nuk futem ka të njerëz që kritikojnë opozitën për opozitë. Merrem me idenë dhe përpiqem ta zhvilloj. Jo, sigurisht. Se si duhet të funksionojë. Pra, një veting, se veting bëhet, ma kushdo që hën punë, vetingu bëhet në thelb. Pra, një deklaratë pasurie diku e bën, një aplikim për punë e bën, kur zgjidhesh të KQZ-ja ca letra i çon, pra një veting bëhet, puna është ashtu formal. Pse është formal? Sepse shteti deri sotëm ka qenë formal, ka qenë i mbytur nga politika. Dhe kjo është ajo që ne nuk po zgjidhim dot me veten tonë. Në qoftë se ne nuk arrim të bëjmë një shtet jo politik, vetingu është i bërë. Këtë duhet aspirojmë gjithë.
Pra që ne të kthejmë drejtsinë të punët e veta, të lëmë politikën të merret me çështje të tjera se ka sa të dush çështje për të marrë. Sa të dush. Tre janë kryesore. A duhet një ekonomi mos i ke njerëzit më. Duhet që krahu i punës të fillojë të paguhet njësoj sa perëndim që të rritë ke shtëpia vetë, ti ulën kosto. Mos çarë të marrë rrugën për të shkuar edhe në Greqi se i duket më mirë ai ulliri grek se sa ulliri i Sarandës. Ja kjo është një gjë, një sfidë konkrete për politikën për të marrë, nga mëngjesi deri në darkë. Na duhet ky shteti jo politik, që e kanë dorë politika të paktën një herë ta marrë këtë vendim, dhe kështu zgjidhet, dhe na duhet përfundimisht të kthejmë sistemin demokratik se ka ikë drejtin e paditur. Këtu është vetingu. Qartë, me Edi Ramën kryeministër mund të arrijë këtë gjëra sepse jo pra, kjo është ndarja e madhe që kemi me Edi Ramën. Nuk është ndarja me Edi Ramën, nuk është çështje ideologjike. Ai është i majtë, këto janë djathtë, aty nuk ka, nuk funksionon kështu. Ndarja me Edi Ramën e ka vendosur vetë Edi Rama. Edi Rama ka thënë, troç, është shumë i sinqertë. Thotë që unë bashkëpunoj me çdo të fortë, me çdo kriminal, me çdo njeri që ka dy pare, jo mend, po thjesht pare, dhe që më sjell dy vota të blema apo të vjedhme. Ky është bashkëpunimi i Edi Ramës dhe këtë duhet t'i heqim kapelen se është i sinqertë në të pjesë. Ne tjerët që nuk duhet të bashkëpunoj me Edi Ramën, duhet të gjejmë mënyrën që të jemi alternativë të themi shqiptarëve, shikoni se ekonomia informale duhet bëhet formale, me sa më pak kosto, që të fillojmë të dashurojmë vendin tonë, se kemi marrë urrëtie, kemi zënë si kalin thuzi, i thonë anë nga ne, po nuk është normale kjo. Nuk është normale që mjeku që ka bërë, ku dhënë gjithatë shkollë, ka bërë gjithatë praktikë, krejtë pa pritur për 1500 euro shkon në Gjermani, jo, më duhet marrë 1500 euro në Shqipëri. Ja kjo është alternativa që do. Infermierët po ashtu, gazetarët po ashtu. Një tash, që gjithë tregu i punës. Pse sepse çdo gjë është informale, ne duhet tentojmë ta bëjmë sa më shumë të jetë mundur formale. Kjo është sfida. Ta bëjmë që njerëzit të duan vendin e tyre, të duan shtëpinë e tyre, se nuk po do baba prindin, më falni, baba fëmijën dhe anas sjelltas. U bë marmiq. Nga ekonomia e pandeshme. Është një gjë të flasim për oligark. Jo, okay, në rregull, dakord, po çështja është që çfarë do bëjmë? Ja këtë duhet bëjmë ne. Ne që se duhet Edi Rama. Kush mund ta bëj këtë sepse unë po shikoj shkretë legjitime ta bëj këtë. Unë shikoj intervistën e vjetshme që kemi bërë po prapë nisjet sezonit, zoti Menjani, jemi në atë situatë për mësën që në shumë drejtime është përkeqësuar situata. Gjykatat janë ineficiente prapë. Kushtetuese nuk kemi, gjykatë të lartë nuk kemi. Dhe po shkojnë çdo ditë më shumë punët për keq. Për mua nuk është asgjë pa parashikuar. E kemi parashikuar, e kemi para jo ndjerë, pa parashikuar që kështu do vinte, sepse qëllimi që i mbrapsht, qëllimi është që pushteti për arsye votash, për arsye populizmi të dalë mbi shtetin. Ja ka arrit qëllimit. Edhe me kontributin ton. Kur them tonin, kam parasysh kujtun edhe timin, po doni ju, se s'kam ne kompleks në këtë pjesë. Por edhe me kontributin e këtyre partive që sot janë në opozitë. Pra, më shumë ti LSI-ja ka një përgjegjësi, do thosha pak më specifike. Sepse ne nuk mund të rëshqisnim tek ikja nga formula e miratimit me konsensus të gjërave. Pra bëm konstitutë me konsensus, duhet të insistonim që çdo gjë të ishte me konsensus. Kjo është një gjë që për reformën zgjedhore konsensusi u arrit fillimisht. Jo, reforma zgjedhore është temë tjetër, por po marrim të drejtësi njëri, sepse kjo reforma është ashtu quajtur në drejtësi. E reforma është ashtu quajtur. Edhe për drejtësinë u votuam 140 vota. Po pra, e para, në fillim në partencë kështu ishte. Po. Vërtet ishte. Por dëmi u bë mrapa. Dëmi u bë kur fillun ligjet. Kur ne i kishim 84 vota pa Partinë Demokratike. Këtë nuk duhet ta lejonim. Partia Demokratike kishte shumë alarme të drejta aso kohë, të cilat duheshin futur në do gjetë mënyra që të futeshin në ligjet në zbatim, sepse ja ku jemi. Ja ku jemi. Pra duhet të them që gjitha kjo ishte e parashikuar. Qëllimi ishte i mbrapsht, pra sepse do më thënë, po e përsëris në mënyrë bezdisë, po do ma lejoni edhe njërë të përsëris, që qëllimi ishte të rritej pushteti, pra të forcoj pushteti dhe të dëmtoj shteti, dhe ja ku jemi. Kur them shteti, kam parasysh drejtësia më së shumë, se nuk kam një shpresë që administrata publike dhe jetë e politike. Nuk kemi një shpresë, kjo është kultura e onë që kemi. Asë nuk presë që policia shtetit do jetë apolitike, pra do levizi pa urdhër të ministrit apo pa urdhër të kryeministrit. Asë këtë mirë do ishte, por nuk e... E upte. Por ama, të paktën gjykatat dhe prokurorët, kishin arrit një farë pavarësia. Tani nuk existojnë fare, po fare, zero.
që do të thotë edhe pjesë e shtetit që funksionon dhe disi, jo mirë, nuk ka funksionuar mirë, nuk po them që ka funksionuar mirë, duhet ta përmirësonim, ne thjesht e shumëzuam me zero dhe tani themi që tani fillon viti zero. Viti zero, po si është viti zero? Viti zero është që gjyqtarët e ri, ose këta që kalojnë vetingun, duhet të kenë kalu në katin e dytë të kryeministrisë, të kenë ra dakord, dhe pastaj të vazhdojnë. Të tjerë janë ata që e kanë kaluar vetingun? Sepse ndryshe unë nuk e spjegoj dot, nuk e spjegoj dot, që dy gjyqtarë që kanë shërbyer në të njëjtin vend, që kanë njohur të njëjtin person, të njëjtin person e kanë njohur, për njërin është kontakt i papërshtatshëm dhe hiqet, për tjetrin është burr i mirë dhe promovohet, kalon vetingun. Këtë se pranoj. Ka një postulat drejtësi që thotë më mirë një drejtësi e cila mund të mbaj anën e njërit krah se sa një drejtësi pa drejtësi, një drejtësi korruptuar. Cila është drejtësia, mos e këtu s'ka drejtësi fare. Jemi në situatë që s'ka fare. Këtu por na del që drejtësinë e ka në dorë kryeministria më. Bëhet në katin e dytë, po të them edhe herë. Si iqet nga dora Edi Ramës vendimarrja në drejtësi? Po nuk po diskutojmë këtë. Ka disa formula. Jo, me qënë se u hapë këtë që është e brëndajtë. Jo, absolutisht po. Unë mund them që po. I hiqet nga dorë Edi Ramës. Sepse shpesh qytetarët janë dilemën që dakord ky po qeveris keq apo ky po vepron kështu po këtaç apo bëj. Nëse ne kthehemi te konsensusi i korrikut 2016, ka një shpresë që ne kësaj reforme të japim një shans të dytë. Real. Ta zhveshim realisht nga ndikimi i politikës në tërësi. Por kjo do të thotë kjo është çështje vullneti pastaj. Sa vullnet kanë këta? Tashi nëse ne e heqim këtë nga agjenda politike dhe merremi me kujtun themi po vetojmë, po bëjmë, po kthejmë, kjo është më vetkot. Jote. Unë jam për këtë lloj agjende. Po, të bëjmë shtetin, bëjmë drejtësinë. Këtë duhet të ndërta që janë sot në opozitë që pretendojnë nesër marrin mbështetje. Pa tjetër, të kthejmë vetingun në shtratin e ligjor, se nuk është në shtratin ligjor. Është në kryeministri, po jo përsëris. Dhe jo në kryeministri, se prapë do isha i lumtur që të ishte një kryeministri, po themi, e pushtetshme, në kuptimin pozitiv të fjalës, që jep llogari, më thet thash. Po flasim në një kryeministri që e dikton krimi, kriminalet po marrin hak ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve që i kanë dënuar. Është më rëndë akoma, është më rëndë akoma. Ata që janë burgu, ose kanë dalë nga burgu, ose që janë vërdalë në gjiro në pushtetit, këtë po bëjnë. Si, ata në dikojnë të kryeministri dhe kryeministri zbaton urdrat apo porosit të tëre. Po, kjo pëndohë më. Se unë nuk e spjegoj të ndryshe. Nuk e spjegoj të ndryshe që njëri trajtohet me hamendje. Hamendje të njëri janë hamendje kriminale, po të njëtat hamendje të tjetëri janë të ndershme. Këta unë se pranoj dot. Dhe a dikush më shqetëson akoma më shumë. Fakti është që për shumë raste të vetingut që kanë kaluar ose kanë ngelur, ONM-ja ulë re, që do të thotë që këta s'pyesin as për ONM-n. Vërtet është. Pse ulë re ONM-ja? Pse nuk e pyesin pra? Pse ndryshe s'ka arsye, ata mbas kushtetutës janë aty, po ti dëgjonin, pra e thonë, edhe të paktën thonë se shqiptarët e kanë këtë hallin që thonë nuk ta bën on vallaj, ta bën ata. Nuk kanë fare turp, më thëmë, ta bëra unë dhe nuk e qajnë kokën fare. Këtu jemi ne të parë të zotë shpje, tha Ulsimanja, vendosim po, ne. Po, pra, exakt. Po. E vendos Ulsiu me këto Ulsin të tjerë, matrioshkat që kanë hedhë të kë struktura e vetimë dhe bëjnë si duan. Kjo është halli. Kjo është halli. Dhe kjo nuk është vetim, kjo është poshtërsi. Kjo nuk është, kjo nuk është drejtësi, kjo nuk është drejtë. Po ju marrë dhe një konkluzion tjetër. Ka shumë njerëz që janë të paknaqur me gjykatat, me të drejtë. Dhe po flas për ato njerëz të cilët kanë shkuar në gjykatë dhe kanë humbë gjyqin. Jo për këto që dëgjojnë lajme dhe thonë që ajo s'bën gjykatë. Se këta janë këta në shumicë. Ata e dinë ç'është halli realisht. Po ata që e dinë vërtet ç'është halli. Që i është marrë pa drejtësisht prona e drejta ku diun se çfarë. Ka shumë shqiptarë këtu. Pyeteni një nga këto. A ndjehen që u zgjidh problemi se ku diun u trajtu keq gjyqtari në vetim? Këto gjyqtarë që kanë kalu, kanë bërë këto padrejtësi. Shkoni pyetini ata hallëgjit që kanë humbë gjyqin me këta. Çfarë mund të thonë për këtë? Sepse kjo ishte justifikimi pra, tani këta kanë dhënë vendime të padrejta dhe ne do i bim qafë, po ndërkohë vendimi mbetet i padrejtë. Nuk ju ka zgjidhur problemin. Hallëgjiot. Ja u ka përkeqësuar problemin. Sepse ose i ka vënë vulën që gjyqtari është i rregullt dhe
punë mëdhe se ke humbë ti vendimin, ose gjyqtari ka ikë, po ti prapë ke humbë vendimin. Dhe kjo është një gjë e pa drejt. Kjo është një temë që nxit vetëm populizëm, dhe populizmi nuk bën shtet asnjëherë. Populizmi shton pushtetin e fryn, e bën jashtë masë, domethënë e fundit në këtë, një fundit rast që duhet ta them, se është ja vlen ti përsërisim këtë gjëra për të kuptuar se ku jemi. A mund të ndodhë në një sistem demokratik? Sa do e dobet tjetë demokracia? Që kryeministri të krenohet që thotë njerëzit të duan policinë më shumë se gjykatën. Mund të ndodhë kjo? E pa mundur më. Këtë e ka thënë të rreth 2 vjetët sa më parë. Ja me thotë prapë, e do populli policinë. Mas histori dhe me se mirë të airin nuk... Pyetin i prapë. Nuk atruar mendim. Dakor, unë nuk e pas kam gjuar këtë që e thotë sërish. E thoshtë e dikur. E keni të shkryuar. E thotë aji, thotë dhe shoku Fatmir. Që policinë e duan më shumë se gjykatën. Do më dhënë që populli, si pas qeverisë, dashka dajak, më shumë se sa drejtësi, këtë vetëm Edi Rama mund të artikuloj. Në shoqëri demokratike, flasë gjithmonë. Pastaj në kafe mund të thush çfarë dush, por në shoqëri, në kuptimin e PR-it zyrtar. Dhe në fund fare, shtet po gjykata. Pra, më qenë se populli nuk i do gjykatat, i shkrim gjykatat, dhe si japim përgjigje popullin, bëjmë ligjet veçanta ne. Bëjmë ligjet veçanta, si puna ligjit të teatrit. I shkrim gjithë ligjet, se s'ka gjykata më, s'ke ku të ankohesh, edhe bëj ligjet si duhen, e tendrin filan fisteku, e parlamentit që bëtë tender. Me gjeni një parlament në botë, janë shoqërinë demokratike, po shoqërinë diktatoriale. Nëse te kryeministri nuk keni shpresë, ju me sa kuptoj Zulli Manjani jeni skeptikë edhe për opozitën, për mënyrën e qasjes që ka. Unë kam problem me idenë, me mënyrën e realizimit. Në thelbin mbes opozitar, nuk futem te kritikët e opozitës për opozitë, merrem me idenë. Jo, nuk po e kritikoj. Ideja duhet zgjeruar, ideja duhet sqaruar mirë, patjetër që po. Pa tjetër që politikanët që bëjnë zullume nuk duhet jenë në politikë, pas më të voglin diskutim, po ka dy mënyra që kjo të realizohet. E para, forcohet drejtësia ngrihet një orë më parë spagu, një orë më parë, që të ngrihet kjo, që të mos i hyjë aty zinxhiri, duhet KLB-ja, KLG-ja, ku duhet vettingu të kthehet në normalitet se nuk është, dhe që të bëhen gjitha këta duhet kthehemi te konsensusi i 2016-s. Kjo punë nuk bëhet me artavarkun. Edhe me emërime politike. Nuk bëhet. Jemi realist. Kjo është një gjë, dhe e dyta, që kam insistuar gjatë gjithë kësaj kohë dhe vazhdoj të insistoj, është Shqipëria duhet ta shohë problemin në sy. Sistemi zgjedhor që kemi prodhon arrogancë dhe korrupsion. Kushdo të jetë në qeveri. Listat e mbyllura. Jo, thjesht shumë, shumë të tjera. Jo, nuk jam përkrasi diskutimit listat mbyllura, listat hapur, votim elektronik, votim këtë në muhabet e kot. Po, kanë rëndësinë aty apo janë kot? Themra e Akilit është kjo. 48% ka marrë Edi Rama me të fortë, me pare, me gjithçka në zgjedhjet e fundit. Nuk mori 51%, mori 48%. Megjithatë në parlament ka 55% vendeve. Ky sistem vjedh, pikë kaq, është fare thjesht. Qartë. Dhe është një devijim shumë i madh. Pra duhet kthehemi për mua drejt një proporcionali kombëtar me votë të barabartë që kryeministri që hulet në karrigën e kryeministit duhet djersi për ta marrë atë vend dhe duhet të qulloset ndjerës për të mbajtë atë vend. Për ndryshe, vendin më shkojnë zjedhje shpesh, s'ka asnjë gjë të keqe. Ky diskutimi që ne na duhet stabilitet dhe jo demokraci, duhet marrë fund. Shqipëria ka nevojë për demokraci. Pik. Stabiliteti prodhon përsëris arrogancë, kushdo qoftë personi. Edhe me kosto, sepse milionat e eurove në këtë vend nuk mungojnë kanë mesa. Dhe korrupsion. Mesa duket nuk mungojnë milionat e euro. Shihni çfarë ndodh, ja, kemi një qeveri përditë ka skandale. S'nova z. Pse sa është qimentos zotëria aty? Skandalet më dha, jo. Po është qimentos, më çfarë i bëj opozita aty? Se kjo kthehet pastaj në kosto për opozitën, ama ju që i flisni, si ju që i flisni? Po çfarë bën domun, as mos flasim, se kjo është një problem shumë i madh. Jo më do flasim, dhe do themi që bashkë me të folurën dhe me denoncimin do t'japim, kemi detyrë, kemi dhe barën që t'japim alternative. Dhe një pjesë alternative sipas pikpamjes time duhet jetë pas më të vogël diskutim në agjendën politike. Kthimi i demokracisë, i sistemit demokratik të votimeve. Jo thjesht mënyra e votimit elektronik apo jo? Ndaj dhe ju ngacmove për të që për të sjellë. Jo, kjo është një proporcional i pastër kombëtar që i vendos, ky është vetëm vetë pastaj, sepse populli nuk është budalla. Populli ta jep mesazhin. Sigurisht. Nëse ke marr 40%, do marrësh 40% vendave në parlament. Po jo nga 48, shko ke në 55. Populli nuk ka thënë që Edi Rama të vendosi të qeverisë vetëm. Nuk e ka thënë te populli shqiptar, me gjithë votat e blera brenda.
Nuk e ka thënë këtë gjë, pra. E ka thënë sistemi zgjedhor këtë gjë. Ndryshojmë temë, ditën e shtut një bët një denoncim të fort në Facebook, një status i cili komentua gjerë. I referohen një ngjarjes vitit 2015, kur policia ndërhyri në fshatin Lazarat një aksion anti-kanabis, humbi jetën një punonjës policie, por më rënda është pretendimi se në këtë ngjarje ka patur një skenim të shëmtuar nga ana e policisë. Për shikuesit e ndjekim, insertin dhe më pas rikthehemi në studio. Jam skandalizuar nga historia që një zonjë nga Lazarati më rrëfeu një ditë gushti. Fare rastësisht, në plazh, mu shfaq para syve një grua dhe me lot në sy më rrëfeu gjëre gjatë historinë se si ja kishin arrestuar dy djemtë e saj adoleshent dhe ja kishin dënuar për një vrasje që nuk provohet ta kenë bërë. Njëri nga djemtë është dënuar me burgim të përjetshëm. Është fjala për vrasjen e efektivit të policisë në Lazarat përgjatë operacionit anti-kanabis, një operacion që mbaroi me pastrimin e Lazaratit, jo të Shqipërisë, ku humbi jetën dhe polici, njëri e profesionist shumë i mirë. Ngjarja është shumë e rëndë, opinioni publik beson me njëherë atë që servir policia. As mediat nuk pranojnë ta referojnë anën tjetër të historisë njerëzore. Askush nuk fillon ta arsyetoj si ka mundësi që një 18 vjeçar që nga një vrasës me nishan të përpikt. Si ka mundësi që një adoleshent përfundoni dënuar për jetë në burg? Me gjithë dëshirën që kisha për të ndarë me ju këtë ngjarje, profesionalisht nuk mund ta bëja pa marrë një informacion nga çështja zyrtare. Zyrtarisht, prokuroria dhe gjykata e shkallës së parë të krimeve të rënda nuk kanë arritur të provojnë që ndonjë nga moria e plumbave të shtëna nga grupi i të rinjve Lazaratas të kenë goditur jo policin e ndjerë, por as furgonin ku ai gjendej. Pas ka patur akt ekspertimi për këtë gjë dhe furgoni nuk ka patur shenja plumbash. Nuk provohet në asnjë akt ekspertimi që plumbi që i mori jetën policit të jetë shtën nga armët e atyre djemve të inatosur me policinë gjithsesi. Pra pyetja se kush e vrau policin e ndjerë mbetet ende pa përgjigje nga drejtësia. Ajo çështje që drejtësia po e gjykon në atë mënyrë është krim në vetvete, sepse kriminalizon pa prova të rinj, të cilët mund të dënohen për rezistencë ndaj policisë apo edhe për ndonjë akuzë tjetër, por jo për vrasjen e policit. Uroj vërtet që apeli ta analizoj me kujdes këtë inskenim të shëmtuar të policisë. Drejtësia bëhet me prova e jo me lafe as me inskenime populiste. Jemi rikthyer në studio në një vend ku do funksiononte drejtësia, sikurse ju e pretendoni zoti Manjani. Prokuroria do ju thriste për këtë denoncim, thoshte, hajde ta ndajmë pak tani. Keni apo s'keni drejt për këtë? Ka patur reagime në fakt nga instancat shtetërore? Nuk ka reagime sepse kjo disi është problem, është më keq se nuk është tek një denoncim, apo tek një mendim, sa është një mendim, një koment i imi tek e fundit. Nuk jo në një gjë jashtëzakonshme. Ajo që është shqetësuese në këtë vend është kjo që hetimi i çdo krimi për çdo person të dyshuar fillon dhe mbaron në polici. Prej vitesh kjo. Prej vitesh. Për ballë kësaj, mendimi im ka qenë i palëkundur. Kam luftu si përbindësh për këtë mendim, por nuk kam arrit të jemi suksesshëm. Nuk e di për çfarë syje, po. Dhe kush është mendimi im? Është që policia e shtetit nuk ka punë me hetimet. Këtu do fillojnë të flasin për drejtësi. Në qoftë se hetimet ne e varim prokurorisë, le të thonë këta se prokuroria e ka, nuk e ka, fizikisht nuk e ka, prokuroria nuk heton. Polici që e ka për të hetu, nuk heton se nuk i thonë me hetu, kështu i thonë, policia është që një politike, është një rrogëtar që e marrin e fusin punë aty dhe e heqin nga puna. Kjo është e vërteta. Pra mbyllet me një urdhër edhe për këtë rast, edhe për këtë rast. Tani unë po bëj vetëm një ftesë. Juve dhe gjithë komunitetit mediave, ndiqeni këtë gjyq, ndiqeni këtë rast. Do ketë gjykim në apel, besoj. Me sa kam unë informacion për këtë çështje. Dhe në qoftë se ka një akt ekspertimi që e provon këtë gjë, pra që provon që nga cila ty pushkë doli plumbi që mori jetën policit, atëherë të rinjë që mund, për nuk është. Dhe të fuzish njëri në burg për vrasje, pa e provuar vrasjen, është jo vetëm antidemokratike, po është antiligjore. Dhe nuk është ky rasti vetëm për fatin e keq, të cilët u mua vazhdasht atë dhe vazhdoj të denoncoja këtë gjëra. Prandaj jam pozicionuar gjithmonë me dyshim dhe me skepticizëm, edhe ndaj arresteve eksesive. Oh, policia arrestoi, lajmi më u bë lajmi dhe harrohesh në burg. Ose mund dalë edhe nga burgu, por prapë harrohet çështja.
Nuk është kjo shoqëria që duam, nuk është kjo ajo drejtësia që ne kemi nevojë. Drejtësia është ajo që të qepet hap pas hapi dhe s'të lë të ngresh kokë. Kjo është drejtësi. A shumë të buot, pa zhurm, pa komente. Qoftë me zhurm, domthonë unë e imagjinoj prokurorin e përgjithshëm me çfarë fjala, të drejtë dieshëm se ky sot më s'ka gjë në dorë, le çafryhet kjo që është, se s'ka gjë në dorë. Por edhe prokurori thjesht mund të bëj edhe PR, po. Detyra e prokurorit është t'i qepet kriminalit. Pik. Ti që mund t'jam qep, pik. Të fusë në burg është temë tjetër. Se kur të vi puna që të arrestosh tjetër, nja ke provu krimin. Ose e ke kap flagrancë. Dy gjëra ka, s'ka tjetër. Kurse këtu që ndohë, kush është sistemi jonë penal? Që nga pëlqen gjithve. Përveç meja, mu s'më pëlqen, më thamë drejtën. Dhe ka shumë si puna ime që nuk u pëlqen. Është që të marrin, të arreston policia, të nxjerrin në lajme, ta kanë bërë akuzën, ta ka bërë gjyqin publik, populli thotë, "A, të kanë pa në televizor, më ishën në burg, mirë pafshim, lave ndurt me ty," edhe të harrojnë atje në burg as thret njerëj, as tregojnë prova, as tregojnë kujton kush është akuza, as tregojnë akte ekspertimi, asgjë. Në fund fare kujtojnë që po humbin afatet, çojnë dhe në gjyq, dhe atje në gjyq çfarë thotë gjykata? Gjykatësi është para presionit që po ta nxjerrin nga burgu, sepse s'ka prova, do marri koston gjykatësi. Nga ana tjetër thotë çm duhet mua siç e ke bëu ti po e bëj edhe unë, dhe kjo është një drejtësi e komprometuar nga mëngjesi deri në darkë. Kshu ka qenë, ëh. Këta e kanë thelluar sepse ju duhet ta thellojnë, po kshu ka qenë. Dhe është sistemi i gabuar. Nga familjet kriminale, grupet kriminale apo peshqit e mëdhenj, kemi kaluar tek rrugëçrit, pra nuk ekzistojnë sipas kryeministrit të vendit. Kjo dëshira e madhe për ta relativizuar, për të thënë që kjo nuk ekziston, ajo nuk ekziston, këtë nuk e shihni, atë nuk e shihni, këtë nuk e ndjeni, këtë se kuptoni, pse duhet kjo qasje, Zoti Majani, për gjërat që janë dritën e diellit? Sepse ai është kapur në flagrancë. Çfarë thjesht? Edi Rama është kapur në flagrancë. Në çdo skandal që i del, i shpërthen, jo të gjitha i bën vetë, kuptohemi, shpërthime të kanë fjallën, aje është kam flagrancë, me provat hapëra publike. Dhe më thënë, në lidhje të ngushta me persona që s'duhet ishte, me është kam flagrancë në vjedhje votësh, në deformim të sistemit, në gjithë gjë. Dhe gojen e ka, lapën e ka shpat për cilin do tjetër, dhe për vetën e vetë nuk thot asgjë. Gjitha kjo është, domethënë, si gjithë personat që i kapen në fajkur. Në gjithë dhe kalamajt e vegjil, kur i kap në faj, përpiqet me jërë ta fsheja dhe ta thot që jo, nuk është këshu, se nuk është këshu si duket. Nënë, kjo është paka shumë sindroma psikologjike e sjelljes së kryeministit vendit. I kap një njeri, i kapur në flagrancë, që sigurisht nuk mund pranoj atë që i ka bo, se s'ka si ta pranoj, se po pranoj këtë pastaj, që unë mendoj që cili do, unë mendoj, po të më kishte mu këshiltarë ose të ma dëgjonte këtë këshill, jo ai, po kushdo tjetër. Gjërat ndodhin, ma, nuk kanë gjë të keqe, kur ndodhin. E keqe është kur si pranon. Por po jemi përballë një realiteti që nëse ju pak më parë tha që ky realitet tash është rënd. Apo kriminalët vendosin me anë të kryeministrit për gjyqtarët. Nuk e di kush janë bandat dhe kriminalët. Unë them këtë gjë. Po nga burgjet tash ju vendosin tani në burg, nuk hyn intelektualët dhe profesorët apo jo? Jo, patjetër që por unë jam edhe për këtë standardin tjetër, që njëri u hynë burg dhe del nga burgu, se edhe nuk dhe rrgjit tjetër në burg. Edhe kjo pun tani duhet ketë një fund, se tani ke, kujtun, kenet me një që ka qenë burg, zëmë thënë kjo. Ka qenë burg, ka bo dënimin, punave, tani sa bëndë, ta qenë kontakt, ta përstachem. Nuk e kisha në këtë kontekst. Se një ka një problem, se shive ku është shmangja, se në këtë kontekst e kisha. Për efekt vetingu, po që se ti rri me një njëri që ka qenë burg, quhet kontakt i papërshtatshëm, që ka qenë burg për krim të organizuar. Ndërsa ai që ndan lekët me këtë kriminalin organizuar është burr i mirë, e kupton? Tani një minutë, se nuk është kjo. Në radhë parë herë ndalojmë këtë që ndan lekët, që ndan pushtetin, që ndan gjën. Po kjo ndalohet me ligj. Kush ndal? Duhet ta provojë gjykata pra. Po jo, një i dënuar nuk mund të marrë bie fjalat tendera publik. Ndryshe nga ç'ndodh, ëh? Po pra tani, bravo, shumë mirë. Vjen te ky rast. E di kush është metodologjia e kësaj këtij rasti është. Merret në hetim, dhe këtë nuk e bën opozita, se opozita nuk është hetuese. As prokuror, as gjykatëse. Këtë e bën sistemi i drejtësisë. Merret në hetim komisioni tenderit. Ju plaçën sytë ballit, pse e bëhet këtë punë? Shtrëngoje njëra këtë dhe shifë se çan nxjerrat, ose nxjerrin xhevahira këtë, se këtë janë si puna e thesit miellit, sa herë tash punë që është më shumë nxjerrin. Kjo është metodologjia e punës.
në një shtet normal ku funksionon hetimi i pavarur nga policia, jo nga këto forca e ligjit, këto budalliqet. E këto historitë e tjera. Se s'mund besojnë të forca e ligjit që është u vritet informator i policisë. Kishin për rastin me Malijet. Po patjetër. Me Malijet. Po ç'ka ta qujmë atë ne? Ishte denoncuar që është mjell kanabis. Mas 10 ditë është vritë, çka ta qujtë? Do t'ju pyes edhe për këtë, po për shon, e zhvendosja e opozitës bie fjalën Shkodër, shkon edhe policia, bën një super aksion ku kapen me të blinda dhe pastaj ata lirohen. Sepse janë në flagrancë, nuk din çfarë bëjnë. Domethënë, shikoni çfarë ndodh. Gjithë investimi i Edi Ramës, personal i Edi Ramës, i politikanit Edi Rama. Për më tepër, çfarë është? Është fjala. Kush flet kundër atij është kriminal. Siç ndodhi me Gjetan Gjetanin. Po. Deputetin Kurbinit. Kush flet në media kundër ti është kriminal. Kush bën pare, bën trafik, bën drogë, bën çfarë do qefi ti morë, vrasësh njëri, s'ka problem fare, janë rregull. Jepni lekë gjykata, marrë punë. Nuk i prish punën Edi Ramës kë. Përkundrazi, ndrejsh në punë. Ajo që i prish punën Edi Ramës është kush flet. Pse kujtohet për opozitën? Sa herë opozita e kritikon, atë e merr me opozitën. Që do të thotë që më letë kuptoj që opozita është misionin e vetë dhe po e bën mirë punën. Ma është mund si sa janë, mëse tani edhe njerë, njerëzit presin një kur të zohet qeveria. Njerëzit duhet jenë koshjent, mjaftushën për të kuptu që qeveria që është votuar për e tyre, nuk mund të rëzohet me metoda ekstra demokratike. Rëzimi qeverisë janë zjedit. Kaq, këtë duhet a kuptojnë dhe që. Natyrisht, qofë se ka në gjë më të shpejtë se sa kaq, është e mirë pritur, por fundi historisë është kjo, dhe në këtë duhet jemi qartë. Një herë mirë. Nuk kemi pse të krijojmë pritshmëri që si do të arrëzosh ti një qeveri me 78 vota në parlament. Mund ma thotë. Që ka luksin të përjashtoj deputet, për më tepër. Që ka dhe luksin të përjashtoj deputet. Ajo që duhet bëjmë ne është duhet të kuptojmë si erdhëm te ky moment dhe si korrektohet ky fenomen, që mos ta ndodhi në të ardhmen, po këtë duhet ta bëjmë. Ne do ta bëjmë me kurajë, do ta bëjmë me shumë ndoshta edhe jashtë llogarive tona politike. Kur them tona të partive politike që janë aktive, se unë nuk e di çfarë llogarish bëjnë partitë tako, më thon drejtën, po kur më pyesin në herë jap në mendje, jeni distancuar edhe nga lëshia. Jo, nuk jam distancuar, nuk jam distancuar asnjëherë. Po në kuptimin që nuk jam aktiv në jetën organizative. Po kjo duket se ndryshe do dilin emrat e partisë dhe jo. Kur më pyesin u jap në mendje, po kjo është gjithë historia, atë mendjen që kam, s'kam gjë dhe nuk e kam sekret se e them ndaj edhe me ju. Të njëjtën gjë. Por që dua të them që ajo që ne na takon, pra që opozita shqiptare i takon është të merret me shkakun që ka ardhur, çka sill të pasojë. Kush është Edi Rama? Po, nuk ka njerëj më në Shqipëri që nuk e di kush është Edi Rama. Edhe socialistët e din këtë gjë. Por socialistët hynë të kjo llogori apo më tani që ai na ka zonë derën, çfarë ti bëj? Edhe që ti japim një përgjigje këtij socialistë që i ka zonë derën, është thashë shiko, e di se është problemi, a e lëm këtë majtën e djathën e këtë historinë, këtë prallat, këtë idiotësira që merremi me këtë vend, çfarë do bëjmë me ekonominë, çfarë do bëjmë me demokracinë, çfarë do bëjmë me shtetin? Edhe bin dakord. Ja kjo është gjithë historia. Këtë duhet bëj opozita, mendoj unë, që e kalon pak atë cakun e po hedh një ide që të rrujnë i votë. Nuk t'jep votë ideja që të dështon që të kthehet bumerang nesër. Themun. Unë falenderoj, gjithmonë kënaqësi të kem studio. Kënaqësi edhe për mua. Shumë zotin Ylli Manjani, ish ministri i drejtësisë, ishte kjo intervista për ditën e sotme. Sigla, do të vijojmë më tej me edicionin informativ të lajmeve.